Një nga imazhet e rralla që ruhen në arkivin qendror të filmit për prodhimin kinematografik të realizuar para 40 vitesh, Nusja edhe shtetrrethimi, me skenar të Helena Kadarez dhe regji të Kristaq Mitros dhe Ibrahim Muçajt, do të shfaqet në Viennale të Austrisë. Drejtoresha arkivit qendror të filmit i Elezi rrëfen për kamerën e Report TV, se ky realizim kinematografik shqiptar është përzgjedhur për të qenë pjesë e programit të filmave europian që trajtojnë luftën e dytë botërore. Mua më quen shpresa. Ku e ke shpinë? Nuk e di ku ke shpinë të ndë? E di po të shtë duhet shpinë ime. Ti qenë të plagofu. Arkivi qendror shtetëror i filmit është mërsisht i lumtur, pasi po vijon bashkëpunimin e vetë me Austrian Film Museum. Si kundër bëm në datat 1 dhe 2 maj, që bëm tributin ndaj Gjemfize Kekos, jemi të mërsisht të lumtur, që pas 21 vjetësh, filmi Nusja dhe shtetërrethimi do të shfaqet në Viennale, që është një nga ngjarjet më të rëndësishme botërore. Për më tepër, me rastin e 80 vjetorit të fillimit të luftës dytë botërore, jo vetëm që do shfaqet filmi Nusja dhe shtetërrethimi, ku janë të ftuar skenaristja Helena Kadare dhe regjisori Kristaq Mitro, po ishte pikërisht një nga imazhet që ruhet në arkivin qendror shtetëror të filmit, që u bë posteri imazhi kryesor i kësaj retrospektive pan-evropiane më të madhen që është bërë ndonjëherë. Pra, nga tetori deri në dhjetor, do shfaqen filmat më të mirë të zhanrit të luftës partizane në Vjenë e mes tyre do jetë denusja dhe shtetërrethimi në datën 2 nëntor dhe me një shfaqje të dytë më pas. Kinastia Elezi teksa e konsideron arritje prezantimin e kinematografisë sonë në festivale ndërkombëtare, shton se ata që nuk e vlerësojnë filmin shqiptar të para viteve 90 e bëjnë këtë pasi nuk e njohin atë sa duhet. Të gjithë ata që nuk studiojnë, të gjithë ata që flasin nga maja e thanës, e kanë shumë kollaj të japin mendime për diçka që nuk e njohin nga afër. Vetëm kur ulesh e shikon një film 3 herë, atëre mund të japësh një mendim kritik. Në formën se si është faqur filmi shqiptar në këto vite të tranzicionit, me atë cilësi të dobët, kohë pa kohë, pa u vendosur asnjëherë në një kornizim historiko, social o politik, është shumë kollaj, sidomos për mendje lehtë të këtij kombi, të hedhin poshtë kontributin dhe të gjithë punën që ka bërë Kinostudio Shqipëria Re, pavarësisht vështirësive të mëdha teknologjike që ata kanë hasur. Më kujtohet shumë mirë kur 3 vjet më parë, me fonde personale, ne titronim filmin Nusja dhe shtetërrethimi. Nuk isha në përgjegjësinë që kam sot kur e kemi bërë këtë gjë. Shumë pak që jetojnë në qiellin shqiptar e njohin filmin shqiptar si që duhet, janë ullur, janë rritur me të. Kur e titron një film, ti fillon dhe zbërthen të gjitha zgjedhjet që janë bërë atje. Nusja dhe shtetërrethimi është një nga filmat që ne kemi shtyrë më shumë, sepse dyshja Mitro dhe Muçaj, në dy filma, si timri madhe Nusja dhe shtetërrethimi, dhe të Nusja shpresoj ka qënë dhe lirizmi vetë Elena Kadaresë, ja kanë dalu që të regojnë dhimbjen e një populli pa futur shumë në propagandë. Edhe njerë e nënvizoj, tanët nuk e njojnë filmin shqiptarë. Si kundër çdo gjë tjetër si përfaqësore në kulturën tonë, i hedhin fjalët kollaj. Por unë e di shumë mirë, që vetëm në këtë vit, bi 5.000 shpirtra të huaj, kanë parë retrospektiva tona në Vjenë, në Linzë, në Romë. Kur të vim 5.000 shpirtra shqiptarë dhe të ndjekin gjitha projekte dhe shfaqet e arkivit qendror shtetëror të filmit dhe pastaj të na thonë që nuk ja vlejnë, atëherë do isha gati t'i dëgjoja ata. Elezi na rrëfen edhe përpjekjet që po bën për restaurimin e dy filmave, Debatik dhe Vdekja e Kalit. Jam përsisht e lumtur
që Bunker Film, producenti Eno Milkani, I cili para disa vitesh në bashkëpunim me Arkivin Qendror Shtetëror të Filmit dhe me Ministrinë e Kulturës, restauroi versionin e ri të Skënderbeut, I është bashkangjitur nismës së Arkivit Qendror Shtetëror të Filmit që të ngrejmë fondet e nevojshme për të restauruar dy filma që kemi skanuar në Izrael, Vdekja e Kalit dhe Debatik. Ky është vetëm fillimi I përpjekjeve tona si arkiv me producentin Eno Milkani për të ngritur fondet e nevojshme për fazën 2. Pasi faza e parë, fal mbështetjes së ambasadës së Izraelit dhe restaurorit Shahid Rori, që I falenderoj sërish, arriti të bëhet pro bono. Ndërsa ky është një moment që publiku shqiptar, nëse na dëgjon dhe ka dashamirësi, do ishte një moment që ne kërkojmë vërtet mbështetje. Digitalizimi, restaurimi, sidomos në kohët që jetojmë, është nevoja më e ngushtme me cilën përballet Arkivi Qendror Shtetëror I Filmit. Nuk na duhen vetëm mbështetja e vendimarrësve, po edhe një publiku që di dhe kupton që pa një të kaluar nuk do kemi një të ardhme. Kështu që kërkoj të gjithëve që na ndjekin, nëse kanë mundësira, ka kaq shumë që mund bëhet. Mund të mbillet një pemë, mund të rregullohet një ndriçim, mund të ngrejmë fondet e nevojshme për të patur një skaner filmi në Arkivin Qendror Shtetëror të Filmit. Deri më tani është rregulluar vetëm çatia e dhomës teknike në arkivin e filmit, por kjo është vetëm një nga 5 të tjera që kanë nevojë të restaurohen. Falëmbështetjes së Ministrisë së Kulturës, ja dolëm që të rregullojmë çati në dhomën teknike, por ishte vetëm një nga 5 çatit që kanë nevojë Arkivi Qendror Shtetëror të Filmit. Momentalisht me Bashkinë e Tiranës, me disa arkitekte të mira, pas bashkëpunimit që bëm për studion e Kadare, po na ndihmojnë që të shikojmë për mundësinë e një projekti dranazhimi të ndërtesës dhe të kopshtit, pasi ne kemi një kopsht shumë të mrekullueshëm I cili mund të bëhet I mirë për studiuesit, për kineastët dhe për vetë lagjen ku ndodhemi në kinostudio. Shpresojmë që pak nga pak, si kundër u ndihmuam për taracën e dhomës teknike të Arkivit Qendror Shtetëror të Filmit, të kemi mundësi të ndihmohemi edhe për hapësirat e tjera që prekin ndërhyrjen tonë. Ndërtesa jonë është 30 vjeçare. Si kundër ne edhim, çdo ndërtes vjen një kohë dhe ka nevojë të rinovohet. Për më tepër, sistemi jonë I klimatizimit, baza e të qenurit në arkiv është që ne të ruajmë dhe të mirëmbajmë thesarin kinematografik që ne kemi, është kaq I vjetër sa harxhon më shumë energji se ç'duhet. Arkivi Qendror Shtetëror I Filmit me konsulencën e arkivistëve të Federatës Ndërkombëtare të Arkivave po provon të gjejë forma të reja dhe po provon të gjejë dhe bashkëpunëtor brenda për brenda Shqipërisë që të shkojmë në një formë me një sistem klimatizimi më cost effective, më të mirë sidomos për kërkesat që vet globi në këtë kohë krizash po përjeton. Arkivi I filmit është I hapur për të gjithë kineastët dhe studiuesit, vendas dhe të huaj, por Elezi na rrëfen se më tepër të interesuar për ta studiuar këtë material kinematografik janë arkivistët e huaj sesa shqiptarët. Jemi vërtet të lumtur për këtë marrëveshje bashkëpunimi që po bëjmë me Universitetin e Arteve, që e kemi patur gjithmonë me Akademinë e Filmit Marubi. Institucioni jonë është I hapur. Është I hapur për te I hapur. Ka qenë gjithmonë I hapur për kineastët, për studiuesit, momentalisht një nga studiueset tona më të mira të filmit është duke bërë research kërkime në katin e dytë dhe sidomos për studentët. Ne kemi një dokumentacion të mërsisht të pasur për këdo që do të kuptojmë mënyrën se si prodhoheshin filmat në kinostudio dhe kemi nevojë gjithmonë të ngushtme për kritikë dhe për studiues të mirëfill të kinematografisë shqiptare.
Mund t'ju them që vjet një nga kënaqësit më të mëdha ishte fakti që një nga posterat shqiptar, I cili u restaurua në drejtorinë e përgjithshme të arkivave, përfundoi në kopertinën e Slavic Review, që është një nga revistat mendimtare më të mira në botë. Të gjitha këto arritje të heshtura ose të padëgjuara për të tjerët ndodhin sepse ka gjithmonë studiues që din ku të vinë. Pra arkivi jo ndonjëherë ka qenë më shumë thesar për arkivistët e huaj fatkeqësisht sesa për ata tanët. Prandaj përgjegjshmëria jonë për të edukuar një brez të ri, me ndjesi studimore, me instiktet e duhura për të futur mes pluhurit të kujtesës dhe kohës dhe për të gjetur diçka ngrihet edhe ngrihet çdo ditë. Regjizoria ndalet edhe tek disa nga prioritetet e këtij sezoni si drejtuese e arkivit të filmit. Që në datën 4 shtator, direkt e Arkivit Qendror Shtetror I Filmit filloi me dy aktivitete të mëdha. Këtu në sallën e kinemason bëm dy premiera shqiptare të një filmi të animuar dhe të një filmi të shkurtër me regji nga Petri Truka. Ndërkohë në Itali, në Mantova të Italisë, në festivalet I letura, Arkivi Qendror Shtetror I Filmit ka qenë pjesë e grupit të punës dhe disa nga dokumentaret më interesant tanët, si kunder dhe libri I posterit shqiptar, ishin atje për të gjithë spektatorët italian, shqiptar dhe të huaj që vizituan për ato ditë festivalin I letura që ju dedikua qytetit të Tiranës. Ky ishte vetëm fillimi në datën 4 shtator, po ndërkohë pikrisht këtë javë që jemi duke diskutuar së bashku, festivali Cinema I Ulqinit do mbyllet me filmimin e restauruar të arkivit Dorëzimi I Shkodrës. Një tjetër bashkëpunim ky që ka bërë arkivi jon me AI Film Museum të Hollandës. Pra ajo gjëja fenomenale si në koncert që ne patëm shans të ndajmë me publikun shqiptar në tetorin e vitit kaluar, I cili u lëtoi në Stamboll në Silent Film Days, tani po shkon dhe në Ulqin të Malit të Zi. Kjo është këtë javë. Ndërkohë, fundi I këtij muaji sjell retrospektivën e regjisores austriake Ruth Beckerman. Ruth Beckerman konsiderohet sot një nga regjisorët më të rëndësishme të filmit dokumentar në botë dhe është kënaqësia e arkivit që së bashku me ambasadën austriake do kemi mundësinë të ndajmë 4 filma të saj në datën 30 shtator, 1 dhe 2 tetor. Për më tepër, pikrisht në këtë muaj, jemi duke nënshkruar marrëveshjet tona të bashkëpunimit me Universitetin e Arteve edhe me Muzeon Kombëtar. Pra kemi mundësinë, si kundër ne bëjmë vazhdimisht në lidhje me edukimin për të rinjtë dhe për fëmijët, edukimin përmes kulturës, të vijojnë këto bashkëpunime si brenda dhe jashtë. Këto janë vetëm disa nga gjërat, sepse në dhjetor, për ata që janë të vëmëlshëm dhe ata që e duan kritikën e filmit, kemi shansin më të madh në botë, sepse po sjellim kritikun francez Bernard Hessenschwitz. Ai do na sjelli pak punë nga gjeniu I filmit e se Chris Marker dhe po shpresojmë gjithashtu pak një nga filmat e Jean Vigos, një nga shpirtrat e humbur dhe të bukur të historisë së filmit francez. Këto janë pak nga highlights të ç'a do ndodhi këtë muaj. Vjet, specialistja jone e arkivit, zonja Irini Asjeri, erdhi me një ide të vogël të mrekullueshme që ishte një konkurs midis shkollave nëntëvjeçare, ku pasi studionin për 4 filma shqiptare që kishin të bënin me fëmijët, vinin dhe bënin një konkurs këtu në arkiv. Këtë vit, ne do e ruajmë ndjesinë e këtij konkursi, por jemi fokusuar te filmi animuar. Do kemi kënaqësinë që të bashkëpunojmë me animatorin Artur Dauti, ti edukojmë fëmijët për filmin e animuar dhe pasaj të bëjmë një konkurs që mendojmë do e kemi këtë në nëntor. Pra një gjë tjetër që do jetë fenomenale brenda Arkivit Qendror Shtetror të Filmit, brenda edukimit përmes kulturës. Filmi Nusja dhe Shtetrrethimi do të prezantohet në datë 2 nëntor në Austri.